Udhëtimin e parë në det e bëra me motoskapin e Petrefit, kur isha ende çilimi. Se që bëj një fest në Bunec dhe u nisëm me kuqe me maç, por na zuri deti keq, ndaj s'mbaj mend pothuajse asgjë. Si në përmjergull më kujtohet vendi ku puthej lumi me detin, aty ku tani kam zbuluar shtëpinë e luleve që fare mirë mund të quhet parajsa mbi tokë. Bujaria e natyrës në këtë vend të bekuar konkurohet vetëm nga ajo e të zotërve të shtëpisë, Petros dhe Sofis, që më grishin t'i provoj gjithë çka në pemët dhe sofra. Por unë e kam qefin të kumbullat aguridhe, ndaj mbush xhepat plot që t'i ha më vonë. Këputja e frutit nga pema më kthen në fëmijëri, kur i bënim cop kërcinjt, duke u kacavjer në përpemët e mahallës. Petrua nxjerr një verë të mirë, ruajtur kasten për miqt, ndaj ulem në sofër të shijoj gatimet bio të Sofis, ndërsa ai zë tregon për vitet e kurbetit dhe kalvarin e kthimit në shtëpi. Në atë shtëpi që sot pret e përcjell pushues nga e gjithë bota. Shtëpia e luleve ishte një mrekulli, shkrua një vizitor i huaj. Fëmijët luanin e vraponin pas pulave në kopsht, nën hijen e pemëve ku nuk ndjej vapa kurrë. Mëngjesi i bollshëm dhe i shijshëm, me produkte direkt nga kopshti, dhomat e mëdha, pronarët kaq të dashur dhe të gjindshëm. Kënaqeshim kur Petrua na tregonte histori. Plazhi i bukur ishte mu në këmbët e shtëpisë, me rër, guralec dhe shkëmbim piktoresk, dhe drekën zakonisht e hanim në restorantin e vogël aty pranë. Plazhi i Bunecit gjendet në një gjit të bukur, 2-3 kilometra nga fshatrat e Piqerasit dhe Lukovës. Dikur, gjiri ishte plot gjallëri, me fabrikën e vajit, pijeve dhe ëmbëlsirave, pontilin e vogël ku ngarkoheshin vaporët me agrume, repartin ushtarak dhe ujësjellsin. Tani, për fat të keq, Buneci është lënë pas dore. Qeveritë e tranzicionit nuk kanë bërë asgjë për të ndihmuar infrastrukturën e fshatit. Përkundrazi, duke penguar kthimin e tokës pronarëve të ligjshëm, mbajnë larg investitorët serioz. Edhe një hidroqentral që ndërtuan e rasën në plazh, duke zënë rërën, prishur virgjërinë e peizazhit dhe ftohur ujin e detit. Por janë njerëz si Petrua dhe Sofia, që me sakrifica të mëdha, duke gërshetuar natyrën me traditën, japin modelin më të mirë të turizmit familjar.